si quheni njerë? Unë jam Frida Stradoberta. Nga Korça dhe ju? Nga Korça dhe ju, ha? Kjo është ajo, ai brumi petullave që në Korçë pregatitën, ha? Me dashuri, me... Sa vjet keni ju këtu? Kam vitin e 18. E 18, do me thënë, që kur kini ardhur juve, kini qënë pjesë organizimeve të festivaleve që bëhen një në 2 vjetë këtu, ha? Pse pke zjedhu pikërisht petullën? Sepse ne shikojmë gatime të ndryshme këtu. Ne ne marim pjesën gatimet e tjera, po? Ku pregatiten kuhurit, po? Ku pregatiten baklavatët, ku pregatiten byrekët, ku pregatiten kurabit, i bëjmë në kuzhinë, i pregatitim që më parë. Kurse petulla duhet bëhem tash të freskëta. Dhe me qenë korçarë të kemi më traditë brumi, mua më kanë zgjedhur që më kanë vënë në brumë. Dhe më dhenë, kjo është një nga zgjedhja i gjithë komunitetit, eh? Nga njërzve dretus për petullën. I kam për me knajtë, falenderi, Flori unë i të gjithë. Neve, po mos të kemi gjithë. E kam për me knajtësi, edhe për ndihmuar kishën, edhe për të mbajtur traditë në Shqipërisë, edhe për të ndihmuar komunitetin. Kështu që unë e kam me knajtësi këtë punë të fejtë. Pa mërë se bëjmë bruma, po bëjmë gjera të tjera, po knajtë. E ne të urojmë shëndet. Që ju të kini këtë dëshirë të madhe njërë, për të qenë afër me këtë komunitet, për të qenë afër kishës në ndimes, të falenderoj. Falenderit dhe juve që jeni gjithmonë të gjendur, që tradita tonë të shpërndajë të mes njerëzve. Po, shumë falenderit atëre, puna e mbarë juve. Zhbet këtu. Qari kemi këto? Këtu? Skuqen petua. Skuqen do me thënë, në? Ju, nga jeni ju? Unë jam nga Leskoviku. Nga Leskoviku? Aha. Sa vite keni këtu njërë? 17. 17, emri ju e kush është? Entela. Entela? Mhm. Entela. Që kur keni erdhur ju, jeni qenë pjesë e këtyre aktiviteteve të kishës të festivalit? Pa tjetër duhet të ndihmojmë. Po. Si ndiheni kur jeni bërë një pjesë në kjo? Si shikoni këta tuajt kur vinë, provojnë petulla tuaja? I pëlqejnë? I pëlqejnë. Ju duken diçka të veçantë, po? Pa tjetër, e? Pa tjetër. Mirë, ne të urojmë që ju të vazhdoni me këtë dashurit të madhe, me këtë impenjim për të qenë. Duhet të mbajmë gjallë. Po. Neve dhe brezat të vinë. Kimsojmë gjithë. Që kjo të vazhdoj kjo traditë. Vazhdoj, se mos vazhdoj, ne kemi tradita më të bukra në botë. Okej, atë. Petullat, gjithat mira. Okej, atë, ne vazhdojni. Jo, shumë mirë. Edhe ne për këtë jemi. Mirë atëre.